personi vjen një fazë nga The Voice ku të vjen keq për çdo që ikën në shtëpi dhe kjo është pikërisht ajo fazë, knockouti, ne live po e po pastaj. Jemi me çiftin e fundit të skuadrës së Aurelës, mirëprisni me një duar trokitje, Blerinën dhe Leticjan. Vajzat këndojnë të fundit sonte. Ka marrë me vete gjithë peshën e emocioneve që natyrisht i kam përjetuar kur këndonin të tjerët e skuadrës, apo jo Blerin? Gjithkohë që duke i parë në monitor, çfarë ndjen kur shikon një të skuadrës tënde që t'ikin në shtëpinë e tjetrin që të fitoj? Çfarë thot zemra në ato momente? Po mos jem unë me në vendit ati, edhe ndjen keq se jemi gjithë kështu, jemi bërë gjithë miq, kështu që nuk e di. Performanca javës kaluar nuk shkoi aq mirë sa do doja, por gjithsesi jam shumë e lumtur që e kam kaluar dhe atë fazë. Ke menduar ndonjë gjë vet, ke menduar diçka? Çfarë mendon se mund të të bëj ty të jesh mirë përballë dikujt tjetër, një këngëtar tjetër? Këtë herë kam menduar që të performoj me një këngë shqip. Anita Bitri, Dashuria e parë. Më pëlqen dhe më përshtatet. Kënga shqip dhe kërkon emocion. Duhet që të emocionoj publiku në radhë parë, gjithashtu edhe trajnerën tim. U shkoi kënga që po këndoje deri dje. Që ndodhi me këngën, pse kështu? Po jo vetëm refrenin, jo vetëm refrenin. Doja ta shikoja Leticjen të binte pak më ndryshe. Doja ta dëgjoja duke kënduar shqip në radhë parë. Duket shumë me potencial dhe duket që ka dhe një ritëm brenda, ka një ritëm të brendshëm kënga. Gjë që ka për t'i dhënë Leticjes diçka që unë akoma nuk e kam parë. Nuk kam arritur dot ta shikoj Leticjen kështu. Është shumë e rëndësishme për mua pas kësaj faze jam në Jet Live dhe është faza më e rëndësishme dhe Voice-it. Javën kaluar kemi kënduar një këngë Free Your Mind dhe ka qenë një eksperiencë shumë e bukur. Fitova. Blerina. Çfarë ke menduar vetë diçka? Nuk kisha menduar që të këndoja një këngë shqip, me që jam rritë në Itali edhe do jam këngë shqip. Tani çfarë mendoni? Shumë bukur. Do të dish mendimin tim? Edhe të Kamelës se e kemi biseduar pak për ty. Është kënga zhgënjimi. E ka pas kënduar Alma Bektashi në një nga festivalet e mëdha e Albës. Aha. Duke qenë se ajo ka jetuar në Itali, është rritur në Itali, do të ishte shumë interesante për mua një herë në radhë parë, për publikun dhe për vetë atë kryesore, që të provonte të këndonte në gjuhën e saj. Po ndjej se do diçka ta thon. Sa të besoja. Okay. Të lutem bëje pak më organike ardhjën e refrenit, sepse do të del Hape fytin, hape gojen, mos e bloko këtu. Sepse të jetën mirë gjithë pjesat tjetër, do të thënë, i gjithë problemi është ke sa do. Ato janë dy notat e para të refrenit që gati-gati i japin gjithë historinë për të mbrapa. Me këta këngë dua të sfidoj veten time, sepse dua të nxjerr shumë emocion te këngë. Edhe si teknik është gjithashtu shumë e vështirë. Është një provë shumë e madhe për të. Nuk është nga ato këngë që ti ke hallin se si do dali zëri. Është nga ato këngë që duhet i futesh brenda në thelb, sepse thot shumë si këngë. Unë mendoj se faza që kemi kaluar ishte më e vështirë. Edhe mendoj që kjo, me që kaluam fazën tjetër, kjo do jetë më thjeshtë. He
zgjedhur ky shkënjim, si kërkon të mbys fëmin. U ka para jo, jo ende drit, ndjej të më lëviz, jo vetëm këtu në trup, ndjej të më lëviz, edhe në shpirt. Ti po shkon, kur ajo vjen, do të ndjekim pas, dy syt e saj. Son të nuk qesh do, nuk bunde do të qaj, po ndjej se do diçka ta thoj.
dashuria jone pa. Nu shkoj motivi që më zionte çdo mëngjes. Një këngë vetme jo nuk është rinia, por veç një bimbje kam dhe do ta them. Se një prekonve është dhe dashuria, por konga ka një zdron e ka dhe një refren. Letizia, na bërë gjithë të kërcej me këtë cover të Anita Bitrit, një këngë që e duam shumë, si kundër Lerina bëri me një këngë të Alma Bektashit që na kishte marrë aq shumë malli ta dëgjonim. Dy materiale diametralisht kundërta, dy emocione komplet kundërta. Letizia, ti bëj një vërejtje të vogël sa s'kam harruar, marrëdhënien me mikrofonin kujdes. Elvis shumë e largon membranën etj. Dhe gjithçka rezatohet ndejt, man. Janë minuset vogla për ty, parësi se ne arrim të kuptojmë se ku si tek. Ishë ndoj lohatje intonative, e një ta gjë pak edhe për bledhën, po që e mbyti me atë interpretim. Atërë, në qëse do të duaj të jepja opinionin tim, unë anoj pak nga... Nga Blerina. Blerina, më falë. Alma. Në fakt, unë personalisht jam emocionuar shumë sepse Letizia këndoi një këngë të Anita Bitrit e cila nuk jeton më. Dhe që ka pasur shumë këngë bukura dhe që na vjen keq që nuk dëgjohen më. Jashtëzakonisht. Ti ngjallon shumë moderne edhe tani. Dhe në anën tjetër një dhurat aq e madhe, një perdhë që ma ka lënë kujtim Laro, që gjithashtu nuk jeton, dhe teksti Alçi Boshnjaku që gjithashtu nuk jeton. Dhe sonte mund ta them një gjë që jam shumë e privilegjuar në Voice of Albania. Jam e privilegjuar që jam në këtë karrik dhe dëgjova interpretimin këngën time nga Blerina. Secila këndoi më mirë, kënduan të dyja bashkë dhe unë këtu tërhiqem. Elton. Nuk është për të bërë një analizë të këngës se kush këndoi më mirë apo kush këndoi më keq. Për shembull te Letizia unë do vlerësoja një vesh ritmik fantastik. Mënyrën se sa fjalë ka kënga, mënyrën se si është sjell dhe ajo prapë ishte në kohë, kjo ishte gjë shumë e mirë. Ndërkohë, nga Blerina, grintën, atë sepse është një këngë me shumë dhimbje, tashti ti po lën një fëmijë dhe po ikën diku, kështu që ajo është dhimbje në vetvete dhe ajo e transmetoi. Unë nuk doja të shikoja një Alma Bektashit të dytë në skenë, nuk më intereson ajo, se unë dua të kemi vetëm një Alma Bektashit dhe fatmirësisht vetëm një. Vetëm një është. Po, edhe ka për të qenë vetëm një. Oh, më mutëm. Por. Ajo që doja të shikoja ishte Blerina ose Letizia se si vinë të dyja në një këngë. Dhe të dyja kanë qenë fantastike. Për mua, me qenë se kënga e Kujtim Larës ka ndoshta pak më shumë peshë edhe ndoshta dhe pak më tepër vështirësi, mendoj unë, edhe unë duanoja pak nga Blerina, por nuk mund të neglizhoj kur performancën e Letizia se cila ishte fantastike, mrekullueshme. Faleminderit vajza, faleminderit Aurela, që na sjell gjëra të tilla. I love you. Në The Voice, hidhërimi edhe gëzimi vijnë gjithmonë dorë për dorë me njëri tjetrin. Tani unë dua të flas diçka, dua të them diçka shpejt e shpejt për të dyja vajzat.
Shkurt. Letizia, ka qenë konstante në prova, ka punuar shumë. Sot nuk më dha më të mirë. Je koshiente, Letizia, dhe kur ta shikosh veten tënde në ekran, do ta shikosh që nuk më dhe më të mirë në tënde. Nga ana tjetër, më vjen Blerina. Blerina ka vite është rritur në Itali gjithë jetën. Dhe më erdhi me një kërkesë dhe tha dua të kënaqesh shqipse. Dhe unë u çudita pak sepse ata që jetojnë jashtë në përgjithësi ose kanë nga ata që janë snoba dhe nuk flasin fare shqip ose kanë nga ata që din ta kënaqesh shqipen kështu. Këtë gjithë të marrësh me vete dhe në net live, Aurel? Ajo që gaboj më pak sot, Letizia, më kënaqe shpirt. Më kënaqe. Je shumë e ëmbël, je shumë e mirë dhe unë dua që ti të mos ndalosh këtu. Mos ndalosh këtu, dhe nëse unë do të duhem ndonjëherë jam gati të punoj me ty. Privatisht, pa as edhe një monedë, dua të punoj me ty nëse unë do të duhem ty. Por sot është më gati, pak më gati, ty duhet akoma pak më shumë punë. Është më gati Blerina. Blerina do të jetë me ne në Netot Live. E zgjedhura e Aurelës pas sfidës me Letizia. Ishte shumë e rëndësishme për mua edhe po të ndalej këtu s'ka problem, po ishte një emocion shumë të madhe, anëma që u ngritën në kam, edhe jam kënaqur aq shumë sa nuk mund të imagjinosh.